Shqipëria përfaqësohet në Festivalin Europian të Këngës Eurovision Song Contest 2024 me këngëtaren Besa Kokdhima, e cila do të performojë e dyta në skenën magjike me 9 maj, që është edhe gjysmëfinalja e dytë. Kryeministri Edi Rama ka publikuar në rrjetin social Instagram Titanin e Besës, duke u bërë thirrje qytetarëve që ta mbështesin dhe të votojnë atë në kampionatin Europian të Këngës. Nëse Shqipëria përfaqësohet në Eurovision me Besën, dhe në këtë kampionat Europian të Këngës, ku të gjithë konkurentët presin mbështetje me votë të popullit të tyre, prandaj le të japim Besës shqiptarin mbështetjen tonë, duke i uruar një sukses sa më të madh, shkruan kryeministri Edi Rama. Të gjithë shqiptarët, të cilët prej dekadash ndjekin këtë ngjarje të madhe të muzikës europiane dhe botërore, do të kenë mundësinë të ndëgjojnë përfaqësuesin e Shqipërisë në këtë edicion Besa Kokdhiman me 9 maj, dhe atë natë ata duan ta votojnë për ta tërguar në finalen e madhe.